Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjufca është liruar nga akuzat për futjen dhe përdorimin e gazit lotësjellës në Kuvend, e cilësuar si armë rrezikshme lënduese nga Prokuroria e Prishtinës lidhur me ngjarjen e ndodhur në 18 gusht të vitit 2016. Gjyqtarja e Gjykatës Themelore të Prishtinës Edlira Çanta lexoi vendimin e pafajësisë, ku ndër të tjera tha se përgjatë procesit gjyqësor nuk është vërtetuar që Konjufca sa ishte deputet opozitar të ketë kryer veprën penale për të cilën e akuzon Prokuroria Themelore në Prishtinë. Akt akuza për këtë rast ishte ngritur në 2017 dhe përmbante edhe akuzën për veprën penale pengimi i personit zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare. Mirpo ndjekja për këtë vepër penale është parashkruar vetëm vitin e kaluar. Në gusht të 2016-s, teksa parashikohej të mbajë seanca për marrëveshjen për demarkacionin në kufir me Malin e Zi, antarët e lëvizjes vetëvendosje reaguan ashpër duke përdorur të gjitha format e protestës, përfshi edhe gazin lotësjellës për të penguar zhvillimin normal të saj. Vetë kryetari aktuali i Kuvendit, Glauk Konjufca, zgjodhi të heshtë dhe të mos komentojë asnjë moment akuzat ndaj tij, të cilat u rrëzuan përfundimisht këtë të hënë nga Gjykata Themelore e Prishtinës.